Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin informativ të orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Ne vijemi ju sjellim informacionet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Qeveria e Kosovës tashmë ka marrë vendim për masa të reja për mbrojtjen nga pandemia COVID-19, të cilat u prezentuan ditë më parë nga kryeministri Abdulla Hoti. Në mbledhjen elektronike, kabineti qeveritar ka miratuar masa të reja, sipas të cilave në komunat me rrezik të lartë për hapjes së infeksionit ndalohet lëvizja qytetarëve jashtë shtëpive, banesave të tyre, pas orës 19:00 e deri në orën 5, përveç për nevoja emergjente dhe shëndetësore. Po ashtu ndalohen hyrjet-daljet e qytetarëve dhe automjeteve në territorin e komunës përkatëse, si dhe veprimtaria e gastronomisë nga ora 19:00 deri në orën 5. Vendimi hyn në fuqi nesër nga ora 18:00. Me vendimin e qeverisë, mes tjera është ndalohet grumbullimi qytetarëve prej më shumë se 5 personave në sheshe, parqe dhe vende publike. E pas rritjes së rasteve me koronavirus, kryeministri Abdulla Hoti dhe ministri i Shëndetësisë Armen Zema i kanë qëndruar në kliniken infektive për të parë nga afër trajtimin e pacienteve me COVID-19. Ditën e nisi me një vizitë të hershme në klinikën infektive. Në këtë formë, kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti është njoftuar me situatën momentale në infektiv, ku po trajtohen pacientët me COVID-19. Pas rritjes së numrit të rasteve, Hoti këtë situatë ka krahasuar me gjendje lufte. Duke bërë përpjekjet maksimale bashkë me stafin mjekësor që të përmirësojmë furnizimin me oksigjen, të adaptojmë klinikat të shtesë me shtretër shtesë, të angazhojmë krejtë stafin mjek tjerë zakonshëm në përfushat ndryshme që të bëjnë një punë ekipore për t'ju dalë ndihmë. E nga shërbimi spitalor klinik universitar, kanë thënë se gjendjen aktualisht e kanë në kontrol. Por janë bërë përpjekjet dhe jemi në mobilizimin e shkallës së lartë, në krejt personelin menegjerial, në krejt personelin shëndetësor, që të arrim që këtë sfidë të menagjojmë njëre më të mirë të duhur. Në infektiv po trajtohen mbi 100 pacient, ku rreth 70% e tyre janë me oksigenoterapi. Ka raste të cilat lirohen në shtëpi dhe ka raste të cilat të vazhdimisht pranohen në klinikën infektive, kështu që në këtë mënyrë i menaxhojmë, por të gjithë ata të cilat kanë nevojë për spitalizim deri më tani janë spitalizuar në klinikën infektive. Ndryshe gjatë ditës, qeveria e Kosovës i miratoi masat e reja kufizuese të prezantuara një ditë më parë nga kryeministri i vendit. Në munges, kuorumi ka dështuar seanca e sot me kuvendit të Kosovës. Ishte paraparë që në këtë seancë të paraqitej në dy interpelanca kryeministri Abdulla Hoti. Me kërkes televizijes vetëvendosje, kryeministri Hoti ishte ftuar të balafaqohet me deputetet për përfshirjen dhe ndarjen e liçenit e ujmanit me Serbin në dokumentin e zotimeve të 4 shtatorit, si dhe për temën e të pagjeturve. Seanca e kuvendit e cila dështoj të vazhdonte, punimet ka nisur me pyetjet parlamentare. Ndjekim në vijim një pjesë të pyetjeve parlamentare. Pyetja ime për zotin Hoti lidhet me deklarimin e kryetarit të lidhjes social-demokratit dhe ish kryetarit parlamentit të Vojvodinës Nenad Çenak, i cili në një debat televiziv në Serbi ka folur për ekzistimin e 16 varrezave masive në Serbi me trupat të shqiptarve nga Kosova. A do të akuzoni pjesëmarrjen e Kosovës në dialog me zbardhjen e fatit të pagjiturave dhe me fillimin e hetimit zyrtar nga ana Serbis për shejen e fakteve lidhur me personat e pagjetur. Dialogu me palen serbe i ndërmjetësuar nga bashkimi evropian, jo rastisht ka fillu me temën e parë që është çështja e të pagjeturve. Faktet e reja nga debatet televizive që nxjerrin në opinion mundësinë e 16 varrezave masive me trupat shqiptarve në Serbi e fuqizon edhe më shumë nevojën dhe përpjekjet për gjetjen e trupave të varrosur gjithandej në për Serbi. Synimi im themelor është dhe mbetet gjetja dhe riadhësimi i trupave ende të pa gjetur. Lëvizja vetëvendosje në një konferencë për media ka kërkuar rizhykim në rastin e Suzana Hajdarit, e cila është dënuar me 25 vjet burgim për vrasjen e bashkëshortit.
Lëvizja vetëvendosje ka kërkuar që rasti Suzana Zogjanit, e cila u dënua me 25 vjet burgim për vrasjen e bashkëshortit të saj, të kthehet në ryxhikim dhe të merren parasysh të gjitha rrethanat se si ka ndodhur rasti. Tinka Kurti në një konferencë për media ka thënë se burgu i grave është i mbushur me gratë të cilat kanë qenë viktimë e dhunës në familje. Në gjykim nuk është marrë parasysh se ajo dhe fëmijët e saj janë dhunuar në forma të ndryshme për një periudhë disa vjeçare prej të ndjerit. Kurti tha se gjykatat në Kosovë po japin më shumë dënime për gratë se për burrat. Për shembull, rastin e Suarek në Biberisha e kishte therur viktimën të ndjerën Zeynepe Bytyçi 23 herë. Për jetën e humbur të Zeynepe Bytyçit, ai është dënuar me 12 vite. Reagime ka pasur edhe nga rrjeti grave si dhe shoqëria civile të cilët kërkojnë të shqyrtohet edhe njerë gjykimi ndaj Suzanës. Reagime ka pasur edhe nga rrjeti grave si dhe shoqëria civile të cilët kërkojnë të shqyrtohet edhe njerë gjykimi ndaj Suzanës. Suzana Sekiraça Zogjani është dënuar me 25 vjet burgim pasi kishte vrarë burrin e saj më së pat në Francë. Vazhdoj me informacionet tjera të ditës, presidentja e dhomave të ullëta të parlamentit të Zvicrës Isabel Moret në nënshoqërimin e deputetit Zvicran Maure Tuena, si dhe ambasadorit të Zvicrës në Kosovë Thomas Colli, kanë vizituar kompleksin memorial të Krushës së Madhe. Kjo u bë ditur përmes një njoftimi nga ambasada e Zvicrës në Kosovë, në të cilën thuhet se presidentja parlamentare ishte imprisonuar me forcën dhe guximin e antarëve të familjeve të prekura nga lufta. Këshilli për zbatim dhe monitorim ka miratuar aranzhimin për rehabilitimin e rrugëve në komunën e Deçanit, duke respektuar ligjin për zonat e veçanta të mbrojtura. Në një komunikat të zyres e bashkimit evropian në Kosovë, bëhet e ditur se aranzhimi përfshin zhvillimin e një koshën të dy rrugëve. Me këtë synohet nxitja e marrëdhënieve ndërkomunitare përmes mbrojtjes së trashëgimisë kulturore fetare dhe forcimi i zhvillimit ekonomik brenda komunës së Deçanit dhe rajonit. Aranzhimi u lecua nga ambasadori italian në Kosovë Nikola Orlando, me mbështetjen dhe ekspertizën e siguruar nga komandanti i KFOR-it, General Major Michel Erisi, thuhet në komunikat. Ministri i Punëve të Brendshme Agim Veliu ka pritur ambasadorin e Italisë në Kosovë Nikola Orlando, me takim u bisedua për organizimin e vizitës gjatë këtyre ditëve në Itali, me qëllim të nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëpunimit policor mes dy vendeve. Veliu vlerësoi lart punën e Republikës së Italisë dhe për krahjes së vazhdueshme që ka ofruar për institucionet e Republikës së Kosovës, në veçanti për policinë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve organizoi tërheqjen e shortit për renditjen e kandidatëve dhe subjekteve politike në flet votimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut. Zgjedhjet në këtë komunë janë paraqitur të mbahen me 29 nëntor. Në këto zgjedhje garojnë 4 kandidat. Ndjekim një deklaratë të zëdhënësit të KQZ-s. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke vazhduar me përgatitjet e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunës e Mitrovicës së Veriut, por edhe të komunës së Budujevës. Deri më tani jemi në rrugë të mirë dhe së fundmi kemi pranuar edhe rekomandime nga ana institucioneve shëndetësore, të cilat KQZ-ja është duke i kthyer në procedurat të veçanta në mënyrë që të gjithë qytetarët me të drejtë votit të mund të shprehin vullnetin e tyre në datë 29 nëntor. Së fundmi KQZ-ja ka miratuar udhëzimin e veçantë për mes të cilit do t'i mundësohet votimi të gjithë qytetarëve të drejtë votit të cilët fatkeqësisht mund të jenë të infektuar me COVID-19, apo që janë në vetë izolim, dhe të cilët i përkasin këtyre të komunave. Dhe në bazë të këti udhëzimi, do t'jenë ekipet mobile lëvizëse të KQZ-s të cilat në ditën e zgjedhjeve me 29 nëntor do të shkojnë në adresat e caktuara të tyre votuesve. Ju sjellim informacionet kryesore nga arena ndërkombëtare. Me rritjen e pandalur të numrit të infektimeve me COVID-19, autoritetet e New Yorkut kanë vendosur masat e reja mbrojtëse në përpjekje për ta ndaluar përhapjen më tej të virusit.